Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pjeni gjdo më do të humbis një dhe dish një dhjamin e barkut. Nëse keni nevoj për energji shtes për të kryur aktivitetet të përdiqme dhe dëshironi të mba shëndetin tuaj në një nivel të lartë, atëherë keni nevoj për këtë pje. Një got më ujë të ngrohtë me lëng limoni. Një pije që përbëhet nga dy përbërës, ujë dhe limon, mund të ndihmojë në një mënyrë tepër efektive trupin tuaj të luftojë vështirësi të ndryshme dhe t'ju ndihmojë të zotëroni aktivitetet e përditshme. Ju mund të konsumoni vetëm një gotë nga kjo pije çdo mëngjes, para se të pini ose të hani ndonjë gjë tjetër. Uj në dhe një luk çaj me lëng limonit të shtrydhur, do të bëj mrekulli për ju. Kjo pje do të pastroj trupin tuaj, duke filluar nga mëlqia, do të stimuloj traktin tretës, do të përmjërsoj punën e florës të zorëve dhe falvetive antioksiduese që gjende në limon, të cilat ndimoj në regjenerimin e qelizave, fitura juaj do të shkëlqej. Dimon në humbin e peshës, Nëse jeni në dietë ose keni nevoj të umbis një pesh, kjo pje mund të ndimoj për këtë. Përveç ndimës për largimin e lëngjeve të te për të nga trupi dhe për shpejtimin e metabolismit, fibrat që gjendit të klimonët zvogëlloj në reksin. Jep energji Edhe pse shumica njërzve që pinë kafe me ndojnë së është e vetë me pje që mund të të zjoj në mëngjes, kjo nuk është të vërtetë. Ujnë dhe dhe limoni kanë më shumë fuqi për të zjuar se sa një filgjan kafe. Përveç kësaj, aroma e limonit ka një efekt pozitiv në humorin të uaj, përshpejton shërimin. Fal vitaminës C e cila gjendet në sasit të më dha në limon, plagët shërojnë më shpejt, kockat mbeten më të shëndechme dhe inflamacioni në trup që të sohet më shpejtë. Vitamina C është për bërë si kryesor në terapin kunder stresit dhe dëmtimeve fizike. Kjo është arsyeja pëse një gotë uj me limon që do mëngjes, do të jetë mjaftueshme për ta bërë trupin ton të ndihet më mirë. Freskon frymë marjen Një gotë me uj të dhe lëng limoni mund t'ju ndimoj të ke një frymë të freskët. Përveç kësaj, limoni lehtëson dhimbet e dhëmbit, dhe si pas disa hulumtimeve, lehtëson simptomat e shkaktuara nga period don titi. Efekti negativi limonit është mund të dëmtoj smaltin e dhëmbëve. Për të shmangur këtë, mjafton të mëslani dhëmbët me njëherë pasi të keni pir uj me limon, ose të paktën të tun të një gojen me uj të pastër më parë. Andimon uj me limon për rëni në peshë, Hullumtimet e fundit të regojnë se pyrja 400 ml ujë sa më herët që të zjojnë në mëngjes, ngrejnë në mënur të konsiderueshme nivelin tuaj metabolik. Hullumtimet Uj gjithashtu ka përfitime të konsiderueshme me shëndetësore. Niveli metabolik është niveli në të cilin trupi juaj djek kalori për të mbajtur veten. Gjatë natës trupi juaj është i privuar nga uj dhe me qënës të shumë nga proceset e trupit, përdori në ujë për të funksionuar, makineria e trupit tuaj nga dalsohet gjatë natës. Kur pini ujë në mëngjes, dimon për të vën makinerin për sëri në pun, kështu që rrit nivelin e metabolismit, për bërsi tjetër kryesor është limoni, i cili është imbushër me vitaminë C dhe antioksidant. Vitamina C ka veti të fuqishme për humbjen e peshës. Një artikull i botuar thotë se vitamina C ka lidit të kundërt me masën e trupi tuaj. Artikull i thoshte se konsumimi mjaftueshëm i vitaminës C përcakton një sëri reagime shkemike në trupin tuaj, që shkaterojnë një ndyrën e ti për prodhim të energjis. Ata me nivellet të varfra të vitaminës C në trupin e tyre janë më rezistent ndaj këti reagimi. Limonët madje përmbajnë flavonoide që kanë shumë përfitime në lidhe me peshën, duke përfshirë ullin e prodhimit të kolesterolit dhe trigliceriteve nga mëlqia juaj. Autorët e artikullit thonë se këto veti të limonit jo vetëm që ndimoj në humbje e peshës, por mandje ndimoj në parendalimi dhe kontrolin e diabetit. Aciditeti më i lartë i sistemi të tretjes, si rezultati konsumimit të lëngu të limonit, qonë në thithje më të mirë të kalciumit nga ushqimi. Kalciumi depozitohet në qeliza. Kërkimet kanë të reguar që kalciumi rritaftës një në djegjës të dhjamit të qelizave të indyrës. Përmbajtja acidike i limonit, e limonit u lëthithin e sheqernave nga ushqimi që hani, që në thelpë do të thotë se më pak sheqer do të shëndërojt në indyrë. Përveç lëngu, disa djetëlog, ma di hanë e limonit, së bashku me limon, lëvoret e limonit përmbajnë pektin, e cila gjithashtu ndimon në humbin e peshës, duke u shëndëruar në një material që formon gjel në stomakun tuaj, që zvogëlon më të i thithin e sheqerit nga ushqimi që konsumoni. Përbërsi përfundimtar dhe opcional, Mjalti ka përfitimet e ti shëndetësore, pranë të shtonë vitamina, minerale, aromë natyrore dhe mbërsi. Pra, duke supozuar se dieta juaj, stërvitja dhe niveli aktivitetit janë të njëta dhe ju filloni të pini uj me limon, sa më shpej që të zjoni, ka të njarë të rrit një nivelin tue metabolik. Përfitimet e tjera të limonit, si që janë nivelit e larta të vitaminës të Thitja më e mirë e kalciumit e të tjerë do të përmirësojnë funksionimin e trupi dhe kjo mund të rrisë më tej djekin e indyrës. Me një rritje të nivelit tuaj metabolik, trupi juaj do të djek më shumë kalori për të njëtin aktivitet. Numri i njëti kalorive që kalon, më shumë kalori që dalin jashtë, kështu që ju dy të të humbisti pak pesh nga pirja ujt me limon me afat të shkurtër por pasi trupi të mësohet me limon dhe uj të nëzet, humbja e peshës mund të nga darzohet ose ndalet. Uj me limon është një mënyrë e shishme për të përmirësuar shëndetin dhe pastruar trupin tuaj. Limoni në përgjithsi është një fruti cili përdorit në kulinari dhe në receta bukurie. Shumë njërës dhe fillojnë ditën me pirin e ujt me limon për të bërë një pastrim dhe për një lëkur më të shëndechme. Limoni i shtrydhur na jep një dos të fort antioksidantësh, përsa i përket luftës së sëmundjeve të këqia. A e gjithashtu rrit imunitetin fal një përçindje jetëlar të vitaminët C që gjendet në të, plus që duke së vëndësuar lëngjet freskuese me përqindje të lartë glukoze me uj me limon, është një mënyrë për të ndaluar konsumimin e kalorive që gjendet në pjetë në glukozë. Nëse uj me limon është pjesë të djetës tuaj, duhet të dëgjoni dhe disa informacionet të tjera, përsa i përket efekteve ansore. është mirë të dini për parës të të kini kaluar të këpirje e filgjani të tretë. Limon një është një nga frutat me aciditet të lartë, kështu që nëse jeni të prirur për urth, mund të shkaktoj shqetësime në stomak, Fanatikët e limoni duhet të kenë kujdes me dhëmbët, pas të kërë frutë, si që përmëndëm, ka aciditet e lartë dhe veti gërryese që dëmton smaltin e dhëmbëve. Për këtë arsye, pyrja ujt me limon duhet të bëhet në mënyrë të shpejt. Mos përdo një limon pa e jo holuar me uj dhe mos e bëni atës dhe e ujt gjatë ditës pas i mund të stil dhe hidratim në rastet të ralla. Limoni ashtu si dhe shumë frutat të tjerë për mba në oksalate. Nëse kjo substancë koncentrohet në lëngjët e trupit të njërjut, atëherë mund të kristalizohet dhe shkakton probleme në veshka. Të pini uj me limon mund të kryoj aciditet në stomak, gjë që ndimon për tretin e ushqimit. Por nëse kjo uj pjet në sasit të më dha, atëherë fillon dhe irritohet si përfaqa e mokozës së stomakut, e cila kryon dhimbje dhe shqetësime të tjera. Për këtë arsye, ne ju këshillojmë që ta konsumoni ujnë e limonit, por jonë në sasitët të pruara, në mënyrë që të mos dëmtoni organismin tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato, Falimin që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.